Ndikimi i mshaft, sihiri dhe xhelozia, pikë përbash, rastësisht përmendet xhelozia mas sihirit, këto lidhje synjeve, shkaku se të dyja të kanë ndikimin në fshehurazi. Për një shpirtit të ligje të keq, ka një dam që i mrin tjetrit. Kjo është ajo pika e përbash. Ua min sharri hasidin idha hasad është me kujzdim. Dhe o zot, rujëm nga shërja hasad gjis, kur të manifeston hasad. Sepse hasedi, gjelozia është kategori. Ka mundësi që dikush t'ja ketë gjelozi. Dhe gjelozia qka është? Gjelozia është kur të pengon e mira e zotit në dorën e huj. Sikur se ti s'ki kjerë, e një tjetër që s'ka lidhë me ti, as me farefisni, as me mal, as me kopshilëk, as nuk e një, as nuk e di, as kur gjon. A i ka punën e vetë, ti punën tonë, dhe a i ka kjerë, ti s'ki, edhe qka të vini nalë pëse a i ka kjerë. Kjo është mëkat në drejtë, sepse ajo është e mire Allahut, që Allah e ka zgjedhë atë persona ti me adhonë. Ti nuk ja i cili përcakton përcaktimet e Allahut, apo që i ndalon ata. Allahu Azza wa Jalla është ai cili e ka të drejtën absolute, dikujt me i dhon diçka dhe me i marr. Idha hasad, kjo është domethënë vetëm kur ai ja ka xhelozi, ja ka inat. Pse e ka më kur xhozban, këshir udhën e vet, këshir punën e vet. As nuk fol kesh për atë. As nuk e këshir me çtremt. As nuk i ban dëm as kur gjon. Idha hasad është një kategori më e keqe. Ki ka xhelozi dhe manifeston xhelozinë vet. Çka bën? Fol për atë. Sikur na shqiptar që i kemi zanat. Punon një djalë i ri, arrin një pasuri thot me drogë punon. Pse e ka inat? Nuk thot mashallah i ka dhënë Allah i bereqet, ai ngrati punon 20 orë, ki thot me drogë thot me Allah zbot kjo. Pse e ka inat? Kjo është, ki çka bën shkon e paraqet edhe në polici. Po të ki punon me drogë, se kjo laf mrinë edhe që tërkon. Ja, e prish me familjen e vetë. Ja, në gjithë një iftira. I banë dam. Ja, përlin kerin. Ja, shkoq gumat. Ja, gridh kerin. Kjo është i dha haset. Kjo është kur gjelozin e vetë e tregon edhe në praktik. Nuk i folë psa e ka. Folë keq për atë gjithën të majtë. Dhe kjo është ajo e keqe e cida arinë. Shkaku se ky person dhe të manifeston urrejtjen e vet kundrejt personet pse ja ka dhënë Allahu xhel një të mirë. Hasedjia, ai cili ka xhelozi. Ai cili ka xhelozi, shpesh herë bëhet shkak. Edhe kur atë xhelozi e manifeston dhe mundohet me bëhet dëm me synin e vet ta dëmton personin. Wallahi jemi dëshmitar të disa rasteve që personi cilja ka pas gjelozi personit tjetër, ka ndreqë në dërtesën, ka shuja ka pas në dërtesën, i ka ra komplet në dërtesën. Juve ju dukot kjo film, po kjo është realitet. Unë e di vende dhe personit që i ka ndodhë kjo. Në dërtesën i ka ra komplet. A bje beton me ton, armatur me ton, bje vallahi, se hasedjia kur të bën haset, i ban 100 zeza, i ban dam personit. Dhe shumicën e rasteve që personin e godet syri është shkaku i hasedgjiut, ndonjë një hasedgjiut që e din apo nuk e din ti. Sepse hasedgjia ka mundësi me qenë person i cili rrin, han dhe pin me ti, ama ti nuk e din, sepse është një ndikim i fshef që ti nuk e sheh. Nuk duhet me bo ajnë ndonjë veprim, ndonjë hap, ndonjë gjest, ndonjë pun që me të bo dam me gjelozin e vetë. Dhe kur jemi këto, du të bëjmë ndarjen e thryrjes në njëja, gjelozisë dhe syrit, mësyshit. Mësysh personi ka mundësi me marë edhe vladin e vetë edhe madhin e vetë, kur aron me thonë mashallah. Dallimi është kjo. Kurse mësyshi i ati që është gjeloz, i ati që është gjeloz, ndodhë shkaku i gjelozisë së ti. Kjo më është më shumë haset vësa mësyshë. Por shkaku se ai dhët e shenjit mirë e uren pse e kiti atë mirë i prishët qefi e këtë rast edhe nuk thot mashallah qka ndodh e keqa mësyshit e pe të personi. Por themi edhe e dyta
që e treta që është thotë lidhja e nyjeve ndodh nga njerëzit e lig nga Seirbas që janë kufar. Pra xhelozia ka mundësi më ndodh edhe nga muslimanë edhe nga jo muslimanë. Mësyshi ndodh edhe nga dashamirësi edhe nga dashakeqësi. Këta keni parasysh sepse shpesh herë na mendon njerëz se mësyshi ndodh vetëm nga njerëzit që ta ka inat. Ja, mësyshi ndodh edhe nga njerëzit që don për nime. Sikur se baba e merë mësysh e vladin e vetë. Për qatë kanë thonë njerëzit, sepse mësysh i ndodhe dhe nga njëri që s'ka gjelozi, që s'ta ka i natë, sepse i vetëmi cilë s'ja ka i natë, personi tjetër është babat e vladin vetë. Vetëm babat e vladin nuk ka i natë. Si pengon që e vladin vetë jetë maj pasër, maj dishëm, maj menqëm, maj avancu, vetëm babat e vladin. Bile për kundra zikëzot i bojë qefi, kur djali vetë është maj menqëm saj, ma punëtor saj, maj dishëm, ma kështo. Vetëm te baba ndodhë, ama qka edhe baba ka mundësi me marë mësysh e vladin e vetë, malin e vetë. Kurse, gjelozia, si pasoj e mësyshit, mësyshit cila vjen si pasoj e gjelozis është vetëm nga njëri i cilë të ka i natë. Dhe i cilë është gjelos, kanë thonë djetartë, ka bo disa mëkate në vetë, e para ka meritu gjunahin e madhë, shkaku i gjelozis që e ka dhe manifestanë. Gjelozia e cila nuk manifestohet, kanë thonë është gjëna i vogël. Por është nxirje të jetës së personit. Para mendoni çfarë jete ka një person i cili për ditë çohet në sabah, ja shek kushisëve shtëpinë tre katëshe edhe thotë tuf. Para mendoni çfarë jete të keqe ka ky person. Për ditë që zgjohet në sabah, kur gjoh nuk ban, as nuk e shpionon, as nuk fol kjaç, ka mohabet, kesh mohacën, ama i pengon. Para mendoni çfarë jetë Allahu ja ka marr lumturinë në jetë. Për ditë kur del në prag të derës së tij, ai del rahatsas. La ilahe illallah, o Zot, na ruaj nga kjo. S'ka më keq se kjo. Me tana të mira dikush hjek. Me tana të mira ti hjek. Ki ka gjitha të mirat, ama i pengon pse ki të ketë shtëpi një kohë, dy kohë. I peng ki ka ndoshta kër 100.000 euro, ama i pengon pse ki ta ketë një kër 5.000 euro. Pse ki me blej këtë kër? I pengon. Para mendone, del çdo ditë, bismillah prag derës, ban gjuna Allahu ta zëvëgjak. La ilaha illallah. Kjo është nga gjunat e zemrës. Kjo është nga gjunat e zemrës dhe është nga mëkatët, si që ka përmendim në kaimi që e shkatron zemrën dhe e zhduk knatësine i badetit. Kjo e zhduk knatësine i badetit. Që besimtare është e kundër ta. Kur të ashet dikan, që i ka dhonë Allah zhëgjel i bëhë qefi dhe gëzotët. Masha Allah të barak Allah. Allah o të ashtofë të dëshë bereqet. Kështu thotë muslimani. Shqoni, qëfar lecimi, masha Allah, i badet, dhikër. Të barak Allah, Allah e bekoft, e qtoft këtë i dhasht, mirësi dhe begati kësaj. Para mëndone, ban dhikër, i badet, knatësira ati shpirtnore, por edhe duat për atë personin, por edhe qka? E shtin atë person që Allah i ka dhonë të mira, që edhe me pas vëndet me të aboj një të mirë në isër. Shkaku se i ki gëzum, ja ki dhonë një lumëturi, një knatësi kur e në dëgjën se ban dua për mu dikush, pse Allah më ka dhonë të mira. Dhe se gjia, gabimin tjetër që e kanë thonë djetartë, është që ka kundrështu caktimin Allahut. Sëpse kjo nuk pajtojt me caktimin Allahut, i adhe në billat që ka mundësi më arrit deri në kufër. Sëpse Allahut dhe gjenë është i knaqër që kjo person tjetë i pasër, ti të prishët qepi pëse kjo është i pasër. La ilaha illallah. Allahut në arrujt nga hasit gjitë. Allahut në arrujt nga këta njerës të ligë që me një vejpër të zemrës, me një mëkat të zemrës, din me bo shumë të këqia dhe shumë sharë. Dhe për kështë shak Allah, Zogjel, i përmend dhe të këqiat që janë këtu në suret ul felek, këqiat që janë të mshefta. Këqiat që janë të mshefta, si që përmend, u e min shërri gasikin, i dha wakap, a jeti që është për para, o Zot, rujëm, lutë Allah që me të mbrojt, nga sheri që bëtë thelsit natës. Shqoni, shërë bëshër. Rujëm nga sheri i njëjeve që zduket. Dhe rujëm nga sheri i gjelozis që për sëri zduket. Shta shfar fshetësi janë këta? E para fshetësi në kosmos, që është në natën. Shërë, sepse natën bon, shumica e njëjeve, si hireve bon natën.
në thellësitë e natës, ku s'duket qeri dhe ku s'duket e keqa, ku mahlukati më i keq nuk duket dhe mshefët, është më i sigurt. Dhe bëhet në formë të mshefët përsëri. Nyjet që lidhen, që ka mundësi dikush para syve tuja me të bëjë sihir. E merë lunë me një penjë, ti kujtën së është të lujtë, a e seher është të bo. A e është të bo seher përmend emrat e gjinve dhe banë seher. Para syve të, ta merë një tesh, ta lidhë, krajën e teshës tënde dhe të banë seher. Po vlazni. Allah në rujtë nga njerëzit e ligje të këqe. Dhe nga gjelozia ati që banë gjelozi. Sepse na thamë kemi gjeloz që është pasif, që është vetëm në zemër, që vetëm i pengon ama s'ban kur gjo. Dhe kemi gjeloz tjetër i cili çka gjelozon dhe mundohet gjelozinë vetë ta manifestoje me vepra. Si thot Allahu Azza wa Jalla, gjelozia më e madhe që njerëzimi e kanë ndaj njëri tjetrit është gjelozia e Islamit. Thot Allahu Azza wa Jalla, em yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Allahu Akbar. Thot au kan gjelozi muslimanve, pse Allahu ju ka dhonë atinve, nga të mirat e ti, kanë thonë komentatorët e Kuranit, Islami nua ka dhonë njerëzit. Ta di se njerëzit, gjelozin matë madhe që e kajnë ndaj dikujt, është gjelozia Islamit dhe imanit. Dhe kjo është ajo lufta që dominon në këtë shekull, që njerëzit, shkaku i gjelozis që e kajnë ndaj muslimanve, mundohen që ata, qka mi sulmum në gjitha aspekt, në gjitha format dhe në gjitha mënyrat. Dhe dje fort mirë që kur të prishet zemra që dukujtë Allahu ja ka, ja ka dhonë një të mirë, dje se se një sjen regull, dje se dush me bot të u bej stikfar që ke bon një gjëna një mëkat, sepse muslimani gëzohet me të mirat e muslimanët. La hasad illa fitnetain. Hadith që e përmend për nga mërë sëllën, gjelozi nuk ka vetëm dy pun. E para, kër Allahu Azza wa Jalla i jep një personit pasuri, e ai e jep pasurin e vetë me të madhe sadaka, lejot që me apas gjelozi këti personi dhe me bo doa Allahut, që Allah me donë ma shumë se ki pasuri, me njetë që ti t'japsh ma shumë saj. Që ti t'japsh ma shumë saj. E jo me ndodhë, e Allahu me t'a dhonë t'jatë pasurje, mu botë dhe tërë ma kopratë saj. E dyta lejot, që me apas gjelozi dikujt që Allahu i ka dhonë pas, ti ka dhonë na, e aj namin e vetë, e shfridzon për mi pajtu njerëzit, për mi u botë mira, lejot që me thonë, o Allah edhe muje, për mësi kur kjoj na, që edhe unë t'ju bëj mirë njerëzve, dhe një rast tjetër ku lejot gjelozia është, që shumica prej nesh se kemi, Në dituri. Lejot me thonë, o Allah, jepëm dituri ma shumë se mëlla më aremi, t'ja japë shkelmin ati e unë t'unjë dhe në vendin ati. Që unë t'maj dërsë në vend ati. Nësa e din një gjithë kuran, unë t'imse 10 gjuza, e t'i thamë, mëlla më aremi, shko të shpia, se unë di ma shumë se ti. Lejot kështu me bo. Edhe pse në o gjallartë, zorë me shtu venin. Nësa Allah në zëgjelë që t'na e dituri të dobishme, që të narun nga njët e këqia e shërta, që të narun nga hasedi asë gjive, nga gjelozia gjelozgjive, dhe të na jep të mira në dunjë dhe në ahiret.